pa precedent ajo që ndodh me Tiranën pak minuta para ndeshjes me Laçin. Trajneri Neville Dede lë skuadrën pas mosmarrveshjeve me presidentin Refik Alili në lidhje me formacionin që duhet të zbriste në fush. Këtë gjë e konfirmon dhe protokolli i ndeshjes, të cilin Bardheblut nuk e plotësuan deri pak minuta para fillimit të takimit. Siç shihet edhe nga foto, përzgjedhja e formacionit nuk është bërë në kohën e caktuar, por vetëm pak para fillimit të ndeshjes. Imazhi i Tiranës, kampionës në fuqi të kampionatit, kapsuar një goditje të fortë për atë që ndodhi sot, kur Bardheblut bëheshin gati për të luajtur një ndeshje të rëndësishme. Vetëm pak minuta para ndeshjes, trajneri dhe presidenti kanë diskutuar në lidhje me formacionin që do të luante në fush, dhe këtu kanë nisur mosmarrveshjet, ato që çuan trajnerin të largohet. Zërat thonë se debati ka nisur në lidhje me mesfushorin Kuka, të cilin trajneri e ka dashur në fush. Më pas ai nuk u aktivizua. Ekipi në ndeshjen kundër Laçit e drejtoi drejtori Tefik Osmani. Neville Dede mori drejtimin e Tiranës pas largimit të Egbo në javën e 3 të kampionatit. Shumë entuziast, me një kontratë 2 vjeçare dhe një projekt për ta mbajtur skuadrën në ritmin e kampionatit kaluar. Ndryshimet e shumta në krahasim me vitin e shkuar nuk sollën rezultatet e pritura. Dhe ekipi e sheh veten 16 pikë larg vllaznisë kryesuese. Tirana të njëjtën e kaluar u mund në derbi nga Partizani 1-0. Dhe për kronik, edhe sot kundër Laçit, psoi një tjetër humbje 1-0 me golin e mentor Mazrekajt. Monday Soccer, zonja do drimi mbroma, jemi në procesi sportiv, largohet vetëm 5 minuta para se të fillojë ndeshja, ndodh me trajnerin e Tiranës, jemi në një tënd të madhe sportive, Duart Rogitje shkon pra Lesja Bamin, nuk e di bukurie kësaj gocë e kaluar kufit e Shqipëris. Falenderoj shumë, Anush, mos ma bëj kaj shumë qefi. Nuk e di, po jemi lumtur që të kemi. Mi mbroma gjithve, nisim kështu procesi sportiv dhe përson, dhe me shumë shtuar interesant. Ish prefekti Tiranës, Sad Vorpsi, tifozit Tiranës, për neve, po njeri i angazhuar politik, edhe mik me klanet që drejtojnë Tiranën e zotin Alili. Leti themi, apo ja? Ati dhe sigurisht. Qa pëndodh me Tiranën? Që është kjoj largimi me një hershën, 5 minuta para ndeshjes, nuk ishim gjuar me këto? Në fakt, një kshu surprizë e pakëndshme, edhe për mua dhe për tifozit Tiranës, edhe përgjithsisht edhe për sportdashit. Në fakt, kam ndjek vetëm pjesën e parë takimit për shkak të angazhimeve mija politike dhe pjesën dytë nuk e kam ndjek. Pa tjetër që, si që ta është një surpriz e pak këndshme, edhe në fakt ndikoj edhe në rezultatin e takimit sot, ndikoj në vishmërin e takimit, edhe tek pjesët që ka të bëdhe me aspektin psikologjik të lojtarëve. Ne do flasim e detaj, po ka diçka që zdo, edhe pak në imazh dëmtohet Tirana me këto lëvizje. Por hirë të së vërtetës, sigurisht dhe Tirana në drejtim ka diçka që... Jam dhe akord, Tirana është imazhi i kampionatit shqiptar, është emër i madh, dhe unë nuk e kam qartë që ka ndodhë për isë vërtetës, tashti e dëgjova në insertin tuaj, pa ti që njofë në Neville Deden si një personaj i ishtë lojtarë, ka zërë që debatet janë lidhje me formacionin. Respektoj maksimalisht investimin e presidentit, sigurisht edhe normal dhe vendimin e trajnerit. Po, në finale, mendoj që ka dëmtu ekipin, por edhe imazhin e klubit në përgjithësi. Tërmet tek Tirana, direkt për ball, opinionist tashmë, ish futbolist, Andi Lila, njëri i politikës, mund të themi i politikës? I politikës, jo, falë, jo i politikës. Politikës e sportit. Jo, i politikës së re. O, pse të re, pse politikë e re? Kjo e fundit e plotësoj fiks fjalin. Politikës së re, sepse të vjetrën e pam deri tash që nuk ka bërë asnjë gjë për sportin, ka bërë vetëm kulla e pallate, s'kemi asnjë fush ku të stërvisim. Krenohemi kur shkojmë ndonjëherë gjysore larg tek Redi Jupi që tek fushat, po brenda qytetit. Kush është Alesja apo Jemini? Zgjidh një tërë nga këto, shpejt e shpejt. Pa diskutim, Alesja, Jemini është i vjetër, shumë i vjetër. Me flasë Jemini, është që ka i pësës, e? Nisim duket Jemini, më duket si... Duket si pësës, unë, ha? Oke, jeni me Andi Lilën da shurmiq dhe jetini se ja i ka gjvetëm batuta dhe fletë këshu, pa filter. Nga krau tjetër, një mik special, tifozit e Udës, vjen rale për malë. Lorenz Goga, facile.it. Jem brëma. Kishe i dhurat, qëpar, me shduket dhurat. E kam aty. E dhurat pastaj. Së një afton me kaj se kemi dhe njërës e shpisë. Redi Jupin, si Dorelën ton, e cila, dhe gjo, shumë hapur ke dalë në shijet e tua futbolistike.
e bën nga apo sfrenosh dot diçka aty se do të në redaksin i ndar, sa me Tiranën, sa me Partizanin, kjo diskutohet. Topi që të balancojsh as ishin bot gjithë me Tiranën. Si balancoja pak endin me Glendin. Ndërkohë si Dorelën ne duhet ta përgëzojmë sepse nis edhe një aventurë të re shumë interesante televizive. Ai do na thotë më shumë gjëra, po një gjë për sportin në Top News, që është gjë e lezetshme dhe se Top News ka ndryshuar atmosferë dhe është fiks politike re dhe ajo. Politike re sportive. Ndryshe nga çdo gjë tjetër. Nuk ka mbaruar me kaq, edhe Atalantën e keni gosë në shtëpisë. Nuk ka nevojë për prezantim se ka kaluar dhe ajo një javë makthesh. Makinë në tentativë për djegje. Tifozët, ultras, jo, fakt ata të Partizanit që çka kishin aty? Pse kuptuan ata që ajo ishte makina jote? Partizanit ajo çfarë më tha Sidorela ma shpëtuan, kështu që e di se por, e disa të bukur e ka historinë Atalanta, sepse ja dojën tifozët, por ja shuajt i zjarin shoferi autobuzit Partizanit. Si rezisht e ke? Shtu që leta shaj Partizanin, po dojë. Jo, nuk e makinës dhe, të ka. Që ka dhe olë të sheta gisht në shpëtimin e makinës tonë dhe se i tha largoni nga e makinë qunave. Në fakt, unë zbrita e parë dhe kur unë zbrita, ajo ishte shuar zjarri, ndërsa Olta ishte e ndendeqës, unë ishte në gjitë me Oltën, dhe pranë Sidorelës. Por, më fjallë, kishe shuar për pare dikush tjetër. Por Olta ishte aty, po më dimon të për pas. Olta i kështë të zjarin Jeminit, se Jemini thas do futet Olta në stadion, kështu që... Ata është ajnë video? Të prezentojmë të mija të të dhe. Në ka edhe një keshën tonë që vjen nga Shizon Topi. E nesër mja e televizionit dhe shurmiqë, dhe kure them unë, shiveni, fiksojeni. Ka dal nga Shizon Topi dhe vjen këtu se e dashuron sportin dhe është tifoze me... Partizani. Jo, po, dhe kërë Partizani. Alese, ka e kulibra këto, po jo? Ka pra ja, i kemi dytë Partizanit. Sa prefektin e Tiranës. Prefektin e sojse. Jo, prefektin e shmirë, se edhe i edhe në pushat frutzojë këtë moment. Po bëni një, kësë e thatë, ish prefektit. Në të shtijam deputet i parlamentet shqiptarë, po me që... Kjo është vërtet. Me që, në fakt, për ishtë vërtetet, sa si herë në këtë emision nuk e kam përdorë politikisht, as me mesaje politike. Me qenë... Andi, Lila. Andi... Edhe ime... E shfaqi atë pjesën e përkacim politike. Du t'i thëmë Andit që nëse ka një qeveri që ka investu më të evër për sportin në gjithë të vite, mund ma përmëndi, besoj se kjo qeveri është. Unë do të vetëm ditë, unë do të zërë për njëtë asë që. Së shmëndi kjo, se kemi hopi... Unë nuk e kam... Shfryzua asë njëherë për të dhënë mesaje politike. Dhe në fakt, këto dhe emisionesh, janë emisionesh sociale, kur diskutohen përgjithsisht për sportin, politikën, dhe akord, jam i gatshëm të flasim edhe politikë, po kam përshtymin që... Do të kërkojmë ne mirë kuptimin tonë, sepse, tu jemi mëndish njëshë dhe bukur, shko politika që ke sportin, po, kur të shovin të gjë fletë politikë dhe më qatë quna shë janë këta, abitemi që jemi ke pësëja, kur shëf të thëtë, po kjo pësë është ke pëdoja. Futur e gjithë ke partija e procesis, është partija më e dej në botë. Da shumë që thamë tërmet ke Tirana, largohet, humë dhe ndeshjen, reagon, jemi të sigur që neve si klub të gjithë bashkë do punojmë. Unë jam i bindur që skuadra është aty, duhet shumë punë për të ecur para. Kjo ndeshje është që dhemë shumë, sepse ne i largomi objektivave tona. Me gjithate kam besim që ke grupi do bashkohem dhe unë me to për të punuar dhe për të ecur para. Jam i sigur që skuadra do eci para. Jam shumë i bindur. Informacion për gjithë ata që kanë dyshim. Sa herë më të qefi bëndër, sa herë më ka dash, kam 20 vjetë që di gjoj këte nga juve, sa herë dhe më thonë ju, unë kam ndërhy, kam ndërhy. O kam bo tra njërët qefi mu, se bëse të kenë bëmë e di këtë tjetër. Me fjallë kanë qenë pavarë, bëjnë qëfar ti doj qefi, lozin si pas të shirës, ja kemi pa hajrën që qërë, jam i lumëtur me gjithë që kam bashkëpunuar. Kështë president që si kur praktisë dhe ekipi 5 minuta para ndeshës? Në i farë mëra? Nuk është fare praktisje. Tiranën nuk ka lindur burë të praktisi. Unë jam takua me trajnjerit për pare se t'i këte, kam bërë një biset me te dhe i kemi mbyllur gjërat. Kështë që është po tjetë praktisje i bjen që a i thotë nuk vjen të takon presidente asnjë, ikën, largohet edhe mbyllë. Kështu që është bërë një takim me të dhe është mbyllë çështja. Tani është shumë e thellë ndoshta ju edhe mund të gjykoni, mund të shifni vetë,
skuadra nuk ka hecur mirë, këto kanë qenë kontingenti i lojtarve, ne s'kemi pas rezultatet mira, tashi, ky është thash edhe një, ky ka qenë edhe kontingenti ndoshta që kemi pasur ne, këshu është menduar vendosja, këshu është menduar që të lozet, ashtu është loz, rezultatet flasin që nuk kemi qenë mirë, shpresojmë që me grupin që kemi, me blerit që kemi, forca ime është vetëm tek Zoti dhe ke futbolistët e mi. Këtu do të gjejmë ngrohtësinë, jam i bindur me rezistencat ngrofta të ecim parë. Deklaratë nxehtë e gjitha për tu deshifruar. Ne do të kapim pak nga pak gjërat, po pati edhe ironi dhe emocione. Tha, bëj në formacion çat të dua, çat do qefi. Tani ky ishte i vërtet kjo apo do të thoshte me ironi, se më njëherë tha trajnerët me mua kanë bërë qef. Si dorën edhe një opinion për të gjithë për këtë thënë. Presidenti Refika Lili ka të drejtë kur thotë që unë mund të bëj me Tiranën, sepse është ai që hedh paratë e familjes vetë në fund fundet dhe duhet marr parasysh. Po jo me formacionin presidenti që thotë. Jo, ai edhe atë mund ta bëj dhe e bën. Problemi te Tirana është që të gjithë trajnerët të cilët largohen nën tavolina, nën Z, thonë që presidenti Refika Lili ndryn në formacion dhe të gjithë ne i kemi dëgjuar këto fjalë dhe asnjëherë nuk kemi dëgjuar të thonë për një president tjetër kaq rëndom sa për presidentin Refika Lili. Kur del e thot dhe vetë dhe kur detyrohen dhe gazetarët ta pyesin a ndryni ju në formacion, me thënë është e pa precedent, u njoh asnjë në asnjë vend botës që 5 minuta përpara ndeshjes ti t'i heqësh ekipit trajnerin. Andi ka qenë futbollist vet dhe si ndihet futbollisti kur i thu 5 minuta para ndeshjes do drejtoj Redi, do drejtoj Manushi. S'është e parë. Nëse mundësin, me që edhe më citoj, normalisht unë jam rrit të ekipi Tiranës edhe di shumë mirë psikologjinë atë ekipi, them drejtën e njof shumë mirë Zotin Halili, është një njëri shumë i mirë, shumë sportdashës edhe me ndjenja. Sot deklaratet ishe shumë emocionale, në aspekt ma të që ndodhi, gjatë gjithë karrierës ti me të gjatë, unë kur nuk kam pa që një trajner tiki një qerekore para ndeshjes, akoma nuk kam prononcu as trajneri Dede, as presidenti Halili. Unë nuk du të mbaj anën as kujt, por për atë që shikoj, t'jemi sinqert, nuk ka pëlqy se mënyra se si iku trajneri për para ndeshjes. Normalisht do të mbaron të ndeshja, mas ndeshë si do të që dilë rezultati, t'jep të dorën gjithë futbolistëve. Ka një reagim trajneri personal ku thot, kemi mos përpufje në çështje që kanë bëjnë në rritje e lojtarëve, ku dikua të jo lëdohet edhe për ndërhyrje në formacion, dikua lëdohet. Jam shumë dakord edhe për këte, por ama, kur një trajner pranon që të firmos një kontrat me një klub, do t'i marri parasysh edhe do të shikoj politikat e klubit, kur vjen të firmos e kontrat, edhe pikat e kontratës, por... Më shqip ka gabuar presidenti apo trajneri? Nuk mbaj anën asnjëri u këtu, por mendoj që... Largimi i trajnerit për para ndeshjes, sepse në fund fare unë trajnerin e shikoj si kapiten anije. Kapiteni anijes, iku nga anija, kapiteni mbytet i fundit, marron ndeshjen edhe ik. Gjatë karrierës time, unë nuk kam pa as, do më thonë, një largimi qere kore për para ndeshjes, s'kam pa në dëherë, nuk kam as, do më thonë, nuk mbajmë anën as njeriu, po si futbolist edhe si kryetar sindikate, për ato futbolist që ishin sot, për ato futbolist që ngelën pa trajner sot... Varet dhe si a kërkon ai presidenti ndërhyrje informacion, se në rase presidenti thot duhet luaj Muçi, se na duhet ta shesim dhe na duhen minuta, okej, po në qofë se ai shkon dhe i thot do ta bëj informacioni, normal që Nevilis dhe përnoj, dhe që shumë ne që njojmë Nevilin si është. Këto e në hipoteza që ju përfoni, sepse nuk kemi asin të klerat. Nuk gjykoj anën emocionale të presidentit, kuptonë se ai funë funët është ai që hetë parat për ekipin. Unë gjykoj mënyrën se si trajneri braktis ekipin, kuptonë dhe për mua ai quhet dezertim për isë vërtetës. Dhe si që pamë, dhe më thënë, kam ndikuar edhe në rezultatën e ndeshjes sot. Dhe më thënë, të gjithë, unë jam bashkojmë plotësisht me Lilin, ku thotë që mund të u gjendë një zgjidhje, mund të mbarojë
9 minutë që i takime dhe pastaj, nëse do të ikë, që ta përvërcoj, sepse gjatë gjithë javës ne bëjmë me këtë trajner edhe rritim mund të shikojmë. Pa shpjeguar kjo, nuk ka ndodhur ndonjëherë, të paktën ne dim versionin e zotit Refik Alili që thotë është larguar Neville, ne nuk e dim ai ka thënë zoti Refik Alili. Un jam një ish futbollist edhe rriti gjithashtu. Normalisht ne gjatë gjithë javës punojmë me një trajner për skemën që ne do ndërtojmë, për strategjinë e ndeshjes, për goditje standarde. Vjen momenti një çerkor, unë nuk kam trajnerin në bankin, unë si futbollist normalisht s'di më çfarë do. Nuk kam ndonjë. Sa kuptoj, edhe zoti Vorpsi, edhe ju mendoni që ka gabuar Neville që e ka lënë anien në vështirësi. Të themi qëndron. Atëre, parimisht. Zoti Vorpsi ti je një zotin Halili dhe nga afër. A është një norm kjo që ai largon 2-3 trajner çdo vit? Si kjo është në gjykimin e ti, kupton, ja u thash dhe më përpara që është ai që hedh paratë e ti për menaxhimin e klubit. Normalisht ata trajnerë që kanë lëvizur për shkak të rezultateve të dobta që ekipi ka pasur gjithë periudhën dhe normal trajneri, ai presidenti Alili është nga ata njerëz që të paktën në retrospektivën time është nga ata njerëz që ka, edhe që thamë më parë, që ka besuar edhe tek menaxhimi i klubit, po edhe tek trajnerët në ndër vite. Rezume, hajtë. Redi, na intereson shumë rezumeja jote në këto momente. Çfarë mendimi ke ti mes presidentit dhe trajnerit? Kur ishim të vegjël, ziheshim atje në lagje, mua mamaja më thoshte se është modernit, për më ndështo që atë është mamaja dhe gjyshe. Më thoshte që se zihen dy veta, keni fajn të dy. E thoshte, ore, qëfar bërra si bërra zhje, në kuptime, ti bërra të që se shmange situatën. Pra, kur janë situata të tila të komplikuara, shpesh ka tendencë, po themi, për të i dhëm fajn njërës palë ose një palë tjetër, për të thënë që e ka fajn Alili ose Dede. Situata është shumë komplekse, po themi, unë pa e ditë situata brenda. Pra aty ka një faj të përbashkët, një faj shumë të madhë. Duke dëgjuar këtu, po më vjen në mendje ajo që ju thash përpara disa kohësh për mënyrën e organizimit të klubeve të mëdha, siç është Tirana apo një klub tjetër, që nuk është forma e dur. Disa e morën me të qeshur, ca më thanë që kjo është utopike shumë e tjerë e tjerë. Në mënyrën si është organizuar Tirana, unë jap drejt Alilit, po themi, sepse ka klubin e tij, pronën e tij, po themi, dhe do e menaxhoj ai ashtu siç ai mendon më mirë, domethënë. Është mirë apo është keq? Por kështu siç e menaxhon nuk përfaqëson po themi interesat dhe dëshirat e tifozërisë që është e madhe. Kështu këtu është gjithë kontradita. Pra, edhe ai mendon se edhe vetë punën e vet e dëmton në një mënyrë gjore. Po ashtu e mendon ai punën e tij. Unë punën time do ta bëj ashtu siç unë mendoj më mirë se mund ta bëj, më kupton? Nuk kanë një problem të madh të heqish trajnerët. Jo, nuk kanë një problem të madh në ndëhyjet e presidentit, sepse neve ndëhyrjen e shikojmë tani si është, po themi, mos ndëhyrja. E kemi marrë si qëllim vetvete. Mos ndëhyrja është mjet. Pra nëse një president nuk ndëhyn te skuadra, është një mjet, po themi, për të lënë trajnerin të punojë më mirë etj etj. Por nëse një president, po thotë, është njohës i mirë i skuadrës, po themi, dhe ndëhyrjet e tij janë, po themi, mjet për të përmirësuar të sergjantor skuadrë, patjetër që të ndryhë. Historia ka thënë që zoti Elili nuk merr vesh nga kjo punë. Dhe ndryhjet që kanë bërë kanë qenë të pagoditura, po themi, jeton, sepse është një njerëz pasionant dhe është larg dijeve të duhura për ndryhje atje. Ndryhjet e Berlusconit e Milani. Dhe e di shumë mirë që ndryhjet atje, sepse kemi nga njerëz që kanë luajtur atje dhe na thonin. Po ndryhjet e tij gjithmonë kanë qenë përmirësim të situatës së skuadrës. Pastaj, ka trajnerë të cilët për ego të tyre, po themi, profesionale të tjerë, e pranojnë apo jo, bjenë dhe akord apo jo. Kështu që, ka kohë që ndërhyjë, të gjithë ndërhyjë, të gjithë ndërhyjë në interes. Florentino Perez i shkodhe i thote trajneri që rekore para. Duhet Luis Bale, Cristiano Ronaldo, BBC e famshme dhe Benzema, Ika. Atere, tani, i duhet atit për çështje marketingu që duhet një të tre. Kishtë ndërhyjë trajner në Spanjë që zdoluan të matat të tre. Jo, a i rama Benitez i gjorë, thate, desha mos me fut njëri nga ta, po mërë një urdër. Pan Benitez i njëndrit Benitez. Një histori të çështje marketingu. Êshtë bërë debat për një mesë shorë në këtë ndeshë. Kam pësuar më kurizin tim. Atë ludo. Kur isha të Dinamo, atërë, president Dinamos, edhe Sulej, dhe Nike, që ishe zvëndës president, ishë njohës të mirë, si të mos zvëndës presidenti e njëte shumë mirë futbolin skuadrën. Ishe dhe trajnerë këtë dinamonat. Ishe trajnerë dhe lojtarë. Po pra, gjikosi. Dhe vinte më thoshe, për shumë, një ditë para ndeshjes.
Ë bindem thoshte. Ë që ora shifën çik të filanin, thonë për një lojtar, shifën mos e fut pak. I thoshte dëgjoj tash. Nëse do të fusë, do dikë ta konsideroj për ta futur, do vishje të hënën. A po, çfarë çfarë. Pra do vishje të hënën ta përgatisim bashkë, po themi, që unë ta përgatis atë. As vinte kur të hënës, të prandë nuk kujtoj, kështu që e kisha zgjidhur muhabetin me atë. Pra, edhe ndëhyrja kur bëhet, ndëhyrja po themi kur bëhet. Ka një, do të thonë, se edhe në këtë rast, ka një ndërhyrje, ndërhyrja bëhet, ka strategji mos ndërhyhet. Saktë. E tha pak Sidorela, por nuk e thelloi. Pra klubi ka disa politika dhe strategji. Dhe tani po dalim nga konflikti këtu. Ore, neve kemi një strategji. Kemi këta 4-5 lojtarë të rinj. Nuk duam dalin kampion këtë vit, duam t'i promovojmë këta që mbas është bërë në shtator këtu. Me sa qartë muçet me shit. Edhe 5 minuta para ndeshjes tani futë dhe hiq atë, nuk ka sens. Ai nuk ka qenë as në stërvitje, po themi, nuk ka qenë. Unë nuk e dija është bërë. Po supozojmë tani ka zëra dhe gojt e liga thonë që ka një debat konkret për një mesfushor. Kukën, për kukën, ola cëna që e të një. Atë kukën, gabimi... Fal pak, fal pak, se kjo që mojë atë këzuar se... Gabimi i presidentit është se, jo se ndërhynë, po sepse ndërhynë atërë kur nuk duhet, dhe gabimi i trajnerit është se nuk e menaxhon ndërhyrjen e presidentit siç duhet, sepse do ndërhyjë presidenti, as nuk bëhet fjalë që nuk do ndërhyjë. Ori dëshira pa që dëgjojmë që zihen për ndërmarrje tregtare, një opinion nga njëri si ti që njeh kapitalin më të gishaje. Tifozit e Udës. Lorenzo, si nuk e di, mos përmendni me emra koce. Jo, zëra. Dënuar me vdekje edhe në njërin nga ata djemtë, ose është gjuna. Një drejtim menaxherial një gjë si kjo që largon drejtuesin. E vërteta qëndron gjithmonë në mes. Ne bazohemi ke disa dhëna që kemi nga çfarë kemi dëgjuar, se konkretisht nuk e dim se çfarë ka ndodhur, por jam dakord me Redi Upin dhe du të them që kjo është një plagë e madhe e futbollit shqiptar. Këto gjëra ndodhin ke Tirana, po mund ndodhin në çdo skuadër, në çdo ekip. Jam dakord gjithashtu edhe me Andin që tha shpar që duhet kishe pritur gjithsesi Neville Dede. Pra edhe nëse ka të drejtë, nuk ishte ai momenti për t'u larguar, duhet u bënte më mbrapa. Po ti jepje vetëm drejtë Redit, mos ti jepje mua, unë do bëja drejtë nga ekipi e Ligës Amator. Do merri pastaj vetë. Po ki pasi se Teuda që sepse ka Partizani, është katër Partizani me këtë botë. Po gocat që ka Partizani po ti. Si? Gjithë gocat që kanë lidhje me botën e televizionit tifozë me Partizani, ka një shpjegim? Partizani është ekip që fif tani, ka gjithë apil, ka shumë apil. Manush, ky është një rast i paprecedentë që mund ndodhë vetëm në Shqipëri. Të dy kanë faj, po të marrësh deklaratën e zotit Aliri dhe ta se kemi dëgjuar 100 drek deri tani dhe ta mendosh mirë, ajo duket si deklaratë ironike, sepse i përgjigjet pyetjes gazetarit që thotë po ju a ndryni informacion. Domethënë ata kanë një informacion që ky kishte me ashtu e ja ta me ironie. Mua më duk ironike përgjigja, por çon si ka kështu e shikoj unë. Dhe ai përgjigjet sepse ata kanë informacion që kanë ndryrë informacionin në formacionin e ekipit gazetar, ta se të din. Ka lidhje me derbin historia? Po që aty është akumuluar, sigurisht është akumuluar, por unë do shkoj pak më mbrapa se sa derbi që historia e Tiranës i vjet kështu filloi. Do më thanë, që kur usollë nuk usollën si që duhet me trajnerin kampion e këbon, që hoqën bas 3 javë të kampionatit, dhe historia e Tiranës shu do shkonte, nuk ishte si shkonte ndryshe. Sepse ti po eqë një trajner që doli kampion, dhe po eqë në momentin që Tirana nuk është se kishte ndonjë krizë, që 3 javë të kampionatit, nuk ka u eliminua dhe Reali nga Kupa, nuk ka ndonjë, se hoqën Zidani, por nuk është kjo argument që u eliminua. Dhe ajo që shikoj unë, të gabimi pasaj se kush është, se tha dhe Lorenzi që gabimi është në mes, sepse këtu vërtet ka gabuar Dede që e la, si që të tandi, anien kapiteni, por këtu ka gabuar dhe presidenti. Si mund të bësh një konflikt para ndeshjes? Ti mund, pse s'ndryjnë presidentët në bot të ekipi, me thanë edhe para fort, po sigurisht ndryjnë, po ndryjnë me tash. Po ndryjnë me tash. Po ndryjnë presidentët tanë për munges diplomacie dhe gjatë adhe që ka. Pikërisht pra, po ndryjnë me tash, edhe gjenë momentin, jo të shkosh para ndeshjes, fut këta e që ta. Atalanta, shohim që ka thënë dhe shpëtim Durrës, se ka qeni ashpër trajneri Laçit nërkohë, se fiton sot ndaj Tiranës dhe shfrytëzohen tek keqë. Shumë ashpër Durrës, dëgjojeni. E ka bëjë më të lirë Tirana me çështi që vjen. Për çfarë çështje? Largimi i trajnerit vetëm pak. Dgjoj, është një rast unikal, por në Shqipëri çast nuk ndodh. E ke parasysh? Unë këtë rast e shkëpus, sepse nuk është normale. Sepse unë jam trajner vetë, ndodhin situata të tilla, akoma më shumë dhe një ish futbollistin tim, një njeri don shumë serios, një njeri me pasoritet futbollin shqiptar, të unë të ulin ata pasoritetet të degenerojnë fare. Unë nuk ka rësi rezultati teknik,
por më ka bërë përshtypje si qendrim. Ta degenerojt personalitetin, e thot duroj i referojt presidentve të blodet qiptar. Atalanta, që të thujë ti? Paka shumë dhe thujë që normalisht nuk më pëlqen as mua që trajneri u larguaj, duhet kishe qëndruar, ndërsa sa për figurën e presidentit Halilit, cila është një figurë shumë kontradiktore e njërëzë që e sulmojnë shumë, unë e mbështesh shumë si figurë, dhe nga të vetëm president, ndoshta jo vetëm Tiranës, por gjithë Shqipërisë, pak të mbajsh informacione sa un kam, mendoj që është ndër të vetmit që jo vetëm ka investuar, sakrifikuar shumë, por sidomos rastin konkret të fundit të Tiranës për 3 ditë të japi aq lekë, me këtë dua të them që ai po bën maksimumin e vet, edhe nëse janë gabimi janë. Duhet të kishte dhënë përpara Atalanta ato parat që mos dënoi fare. Ajo unë të gjithë presidentët, mos ju asaj temës, është shumë e gjallë. Ai shpenzojnë para, ashtu si zoti Refika Lili nuk është unik. Zoti Refika që në ulur javës së shkoi këtu dhe e pyeta konkretisht dhe më tha që ishte një histori shumë e gjatë dhe ishte një problem që ishte palet dhe ishte një futbolist që kishte ndryshuar emër, prandaj ajo normalisht rim ke historia e gjatë dhe ne do i kërkojmë rënjët e kësaj historie në derbi. Kështu që mirë kuptim të madh për Monday Soccer's, tifozët e Teutës Partizanit do presi edhe pak, sepse në derb ka ndodhur diçka që ka origjinuar gjithë që po ndodh sot. Si Dorela, çka ka ndodhur në derb? Do që të nisësh me pjesën që pa nisur sfida, tifozërit jashtë stadiumit, krijuan përplasje mes tyre dhe në fakt për këtë mund të flasim më mirë Atalanta, sepse është ajo që e psoi nga përplasja e tifozëve të cilët mes flakadanëve, një nga flakadanët fluturoi në makinat e parkuara jashtë stadiumit, fatkeqësisht në makinën e Atalantës, ka qenë siç tha shoferi i autobusit Partizanit i cili ka fikur zjarrin e makinës, dyshoj shumë, domethënë nuk besoj që ai i cili ka vënë flakadanin e ka ditur që ka qenë makina Atalantës dhe e ka bërë qëllimisht, dyshoj shumë se në atë moment ishte një rrëmuj shumë e madhe. Megjithatë, është për të ardhur keq manush sepse derbi zhvendoset në Elbasan dhe ndodhin këto probleme pikërisht në Elbasan, ndërkohë që gjithnjë policia ka qenë e gatshme dhe janë treguar të kujdesshëm kur ka pasur derbi në qytet. Po ndodhin në Elbasan si që nga në atë moment aty. Ne kena parë këtë video gjëre gjatë, Atalanta të lutëm një koment nga ty parë se të kalu e pasaj, rritë dhe shpikojnë ndeshje. Nisha duke ndekur ndeshjen, ishte pjesa e dytë, pak parë për fundimi, rreth 20 minuta, kur më telefonoj dhe më pyesin nëse makina ime kishte këtë X targ, i thash po dhe më thanë që jesh duke u djegur, normalisht kam vrapuar nga stadiumi dhe shkova për ta parë. Ishte fikur kur e gjetet? Atë në të moment ishte fikur, kishin fikur dhe unë nuk di çfarë ndodhi, bëra raportin polici, erdhën e morën, normalisht unë nuk hypim në atë makinë, kam një frikë dhe kisha frikën që dikush e ka bërë sepse edhe mua më duk shumë e pamundur. Pra, me sa shohun këtu, domethënë e vetmja makinë që dikush po shkon dhe po e bë poshtë. Edhe ky djali këtë në video. Çka ke bërë moja Atalanta? Kush ky djali që po shkon? Po e gjeti policia? Por unë këtë video po e shoh tani që ky djali nuk e di apo e shtyn apo po e largon, po më duket sikur po e fut, nuk jam e sigurt. Duket sikur e shtyn poshtë. Po sikur e shtyn për më poshtë. Edhe faka ishte pjesë. Duket qëllimi keq, duket, pa nuk e di pse i sakon policia. Nëse është për që jam tifoz e Tiranës, më falni, është thjesht një zgjedhje. Bësh sa ka. Unë falenderoj zotin. Nuk e di më kush është ideali, jam me Tiranën apo Partizanin apo. Po, sepse shumica komenteve të mia në Instagram është bravo, ti je vajzë e bukur, prandaj jemi Partizani. Ti si tifoz e Partizanit, doja digje makinën e Atalantës? Jo. Je dakord me? Jo kaq keq. Jo kaq keq, këtë mi rrot. Ishte pak. Një gol. Ma jo. Ti do të më vësh të ndomi keni fazë se jeni dy pionë. Jo, jo. Jo. Unë kam pas më shumë me gjitha. Falenderoj zotit, kam tre makina, mund të digjesh në njërën, kam akoma mundësi të tjera. E drohet të digjesh në njërën. Ka kapur. Te ka, te ka. Kapur të tërë. Sot do të kemi një deklaratë. Makina me qerat. Direkt me Red Jupin. Për të parë, çfarë ndodhi në derbi dhe lidhe pak me deklaratën qash për deklaratën e Duros ku thoshte po degenerojmë. Domethënë i doli nga zemra, nga shpirti. Doli nga zemra sepse në këtë rast mbron një trajner, po themi ekspert i vjetër dhe po themi me një... Po, është nga me ekspertët keni këtë. Po themi personalitetet a i vetë të trajnive shqiptarë, në që mbronë, po themi gjithë të gjë, sepse në fakt pak interesohen drejtusës, duhet të themë presidentës, sepse i ngarkojmë shumë me këtë fjalë, pak interesohen dhe për karierët e këtyre njerëzve që po themi që luftojnë për të bërë trajner, për të kryuar një profil të tyre, tjere. Dhe do pak investojnë të kjo pjesë, dhe pasaj që ditën që i vjen një ditë që nuk kanë më trajner këtë punsojnë. Ndërkohë që këta vetë janë faktor për mos rritjen dhe mos zhvillimin e tyre. Sepse këtu ka interesat e ekipit, pa tjetër, janë rezultatet, pa tjetër, por duhet të kemë parasysh, dhe pra ndaj ishe vështirë që ti është një drejtues i një klubi dhe një skuadre,
duhet kësë parasysh dhe rritjen dhe po themi dhe profilizimin e këtyre djemve, që janë trajnerët e sotshëm dhe të ardhme, sepse trajnerët akina nuk do vinë, këta janë. Pra, këta djemë ish futbolist që kanë bërë një karierë të rëndësishme në për skuadën base dhe që nuk e kanë bërë, se s'ka rëndësi, që tentojnë të hynë në këtë në pjesën e trajningut, disa më të rinë, disa më të vjetër. Pak i mbështesin dhe i rrisin, pak janë të kujdesshëm për mënyrën se si i marrin, si i rekrutojnë dhe si i largojnë. Pra i rekrutojnë pa u menduar gjatë dhe i largojnë pa u menduar fare se çfarë do bëhet, çfarë do bëhet ata. Vorpsi, si ka qenë kjo Tirana e këtij viti? Do të thënë edhe nga këndvështrimi i sportdashit, tifozit që atje. Me thënë drejtën, unë e kam ndjek, aq sa kam ndjek Tiranën këtë vit, edhe për shkak të angazhimit tim, edhe nuk kam pas shumë mundësi që të jem në çdo takim. Po për ishtë vërtetës, Tirana ka çeluar qoftë në organizimin e brendshëm të ekipit, por edhe në strategji, për të qenë i qartë. Po të shofësh mënyrën e ndërtimit e ekipit, gjithë ato transferime që ka bërë gjatë në verës, sot quhen dështuar. Në po të shikosh lojtarët në ngjyrë sot janë në ekzistent. Në ngjyrë që ofroi Tirana tani, që ofroi tani nuk... Dhe më shpresoj që kjo blerje e fundit, futbolisti nga Maqedonia, Seferi, uroj që të bëjë diferencën, po deri tashti me çka kam parë, diferencën e ka bërë vetëm me modelin e flokëve. Kështu që uroj që diferencën do të kishte bërë te derbi, kishte. Po pikërisht, edhe kjo pjesa e derbit, me thënë drejtën e dëgjova një intervistë, duhet tregonte më tepër profesionalizëm, duke qenë një lojtar profesionist, nuk mund të shprehet në atë mënyrë që dëgjova unë, mendova që isha pozicion ashtoje, ti duhet të bësh detyrën. Domthonë detyra jote është të qësh topin në rjetë. Që shpresoj që Tirana dhe kaloj sa më shpet të kriz, janë dy neshje, por për isë vërtetës, se po të bënde dy neshjet mjera, se ekipet përgjësisht mund të bënde edhe mund të pësojnë humbje, po në bënde ndeshjet mira. Po, Tirana vërtetës, mund të thetë shpejt. Në këto dy takime ka vojtur për isë vërtetës. Po dhe në takime tira. Në derbi nuk luajti keq Tirana. Urdo? Në derbi nuk luajti keq. Derbi u kushtëzuar shumë nga arbitrimi, Lorenz, ti arbitër dhe këtë gjënë duhet thuash, që arbitrimi e kushtëzoj derbi në komplet, dhe përshojnë e të dy ekipe. Tani po flisim për Tirana, sa po të flasim për arbitrin, kur të më pjesë Manushi direkt do... Këndishe nuk do të kemi. Ani në jetë qikë për Tiranë, se përdojë pasaj do e mbydim atë derbi. Ka tre ditë që nuk. Kemi si qertë... E sforën për ndeshën sotë. E pa ty do këthemi. Kemi si qertë... Kemi shumë material për me folë kundra Tiranë sotë, po normalisht edhe unë jam një i familjes bërë dhe blonë, sotë do flasë vetëm mirë për ekipin. Normalisht do da kritikoj kur tjetë, kur dali kampion, dhe sotë që është në ditë jotë mirë, unë do themë gjdo e keqe, themi, gjdo humje ka dhe është edhe mësim. Gjithës e si ne gjdo ditë mësëm nga jeta, gjdo ditë për ne është mësim. Kështu që edhe unë i them gjithë klubit Tiranës, drejtuzet, që janë këte situatë, a shikojnë si mësim edhe në të ardhmen të bëjnë veprimit e duara. Se i largun nga Atalanta dhe Afrukeredi, nga në geografike? Po, shikonim taktikisht, po flisë. A, pas e utrome nga Atalanta? Jo, rrim pak e ndeshja me Redin. Do më thënë, në një gjë që së shtënë për derbi, ne që jemi akoma këtë derbi për t'ju në pikë. Apo e të qymë të ezauruar dhe kam bëllë. Jo, po e rrim pak shpetë e shpetë. Laci Tirana se në intereson. Tirana në ndeshjë me derbin, që një skuadër, po themi, e cila e filloj shumë i ndeshjën e mbështetën e individ të saj, që në basi nuk është përre dhe ashtu si shduhet dhe ashtu si nuk prisin, dhe u mund nga një episode nga një skuadrë, e cila është më skuadrë, po themi, dhe më organizuar. Dhe tani është dhe më e plot me lojtarët që i kanë ardhur Partizanin. Kurse ndeshjen e sot me ishe komplet një tablo tjetër. Sot, Laçi në një skuadrë shumë organizuar, një skuadrë e fort dhe e plot, e cila base i mungoj a i konkludimi, po themi, ose finalizimi me cilësi në momentet e fundi, sepse pati shumë gjuajt e cilat mund të ishin shumë. Pati... do në 6-7 gjuhet të cilët mund të kishë një fat tjetër, po themi, pra i mungojnë që kjoj aspekt i konkludimit, kurse Tirana sot nuk isha asin lidhe
me Tiranën do. Qartë, një skuadër e dërmuar, po themi e pa organizuar. Ana animike ishte shpesore dobët. Pa kapiten. Individualisht, pa kapiten, pra. Si ekip në repartë, do të madje në momentet e fundit, në çerkorën e fundit, më duk si një ato ekip provinciale, po themi, pra 4, po luani 4-6. Edhe Laçi ka bëjë dëshirë mirë sot. 4 mbrojtësat e Tiranës, tu dhe 6 që ishin vënë atje në zonën e Laçit, dhe ja bën shumë të thjesht lojën Laçit. Ja dhe goli fitores, Mazrekaj. Njërës dhe Laçi skuadër e mirë. Jo, sot ka po superndeshje. Jo, nuk ka qenë si vjetë. Laçi në thash, Laçi, edhe pse nuk ka bërë një kampionat shumë mirë, është një skuadër e vendosur mirë, po temi, skuadër kompakte dhe me ekulibra. Por sot, sidomos të 15 minuta të fundit, ja bëri shumë të thjesht Tirana. Mu se kësha parë njërë Tirana, që të vendosishin 6 vetë atje, po themi, ke zona kundërshtare dhe topi gjatë, me kokë Izaevski si kisha i qëndër mbrojtësi, me bashkë me Selmanin, dhe në gjdo kundërshtu me Laçi që mund të përfundot në gol nga nga tjetër. Pra, kjo të regon panik, kjo të regon pasiguri, sepse nuk, ajo është munges zgjidhje. Pra unë, do të thënë, në konceptin tim, të luash me topat gjatë, po themi, në 20 minutat e fundit, që ke akoma shumë loj për të ndërtuar dhe për bërë diçka, është munges zgjidhje, paniku, pasigurie, më kupton? Pra nuk të regon trimërie. Trimërie është kur ti vazhdo në luar me mpot një të mënyrë loj dhe munduash ta zgjidhje me logik. Ando? Përmendimi... Një pendeshe, ishën stadion, apo? Jo, nuk ishën stadion, e pash në televizor. Është gjithmonë kënaqësi kur shikoj ekipin e Laçit, ka ekip shumë simpatik, mes fusha e Laçit, me Lushkjan, Deliun, edhe Sheun, me Julin, ka një mesfush nga më të mirat të kategorisë superiore, ka një lirshmëri në marrëdhënie me topin, më pëlqen se mënyra se si dalin sul, normalisht trajneri i Laçit, Duro, është një trajner nga shkolla e Partizanit, është trajner shumë defensiv, po gjithsesi ekipi Laçit duket ekipi organizuar, gjithashtu duke parë edhe ambientet kur bëjmë zapping në televizor, shikojmë stadiumin e Laçit, duket sikur është një, domethënë është një fushë jashtë Shqipërisë. Ka fushën këto kohë shira shqiptare. Ka të mirë. E ka më të mirën, edhe futbolli luhet shumë mirë. Do të pëlqente shumë të shikojnë Laçi për shembull ndeshin Laçi Vllaznia. Edhe Vllaznia luani futboll shumë bukur, kështu që ndoshta do shkojë stadiumi Laçi në rin aspektin e rezultatit sot. Kemi Vllaznin në vend të parë me 36 pikë, Partizani me 27, Teuta 27, Laçi 24, Kuksi 23, Tirana 20, Kastrioti 18, Apolonia 13, Bylis 12 dhe Skënderbeu 12. Pjesën e dytë dashurish do merremi me Vllaznin dhe me Teutën. Do në kuptim pjesën e dytë jemi gati për Teutën? Patjetër. Tunde? Patjetër, gati. Çfarë do thonë zërat e korridorit? Për trajnerin e ri të Tiranës. Në një ditë ku të gjithë presin që të marrë Tirana trajnerin e ri, Del Kukse dhe thotë marrë Mireli Osa. Pola si këzim sinematë të tani? Vëndi që ti së shumë rëndësishëm, sinematë me kemi javës që vjenë, edhe sot pushin javës që vjenë kemi këtu. Nëse do më kështë thëmë, tullë e shë ka i venë, do me ndohë që dytë rejërë, sepse ne vëshvidosh këzimin është. Por një ditë ishë sigur, Sidorella i ka rritë shumë shkallë të kohë edhe... Tani, e di pëse të thua këtë ti, Manush, se asë njërë nësë do të themi tullë e shtu. Manush, bëj një pyllë me spec, lutë. Andit, po. Do më lësht të mendoj pak. Jo, të themun për para, Manush. Atër pjesë të dytë, kemi pjesë të dytë. Manush, të aboj unë, Manush, të ja themun. Kur parë Sidorella nësot që ishte eftuar, më duke vetja, sepse Sidorella ka... Në një emision tjetër kemi pasi debat, po të Top Channel. Më duke thash, të ashi është procesi sportiva, po është përputhen. Erdhëm të pajtojmë, këtu këtë. Na! Do përputhemi dhe rinë. Atër, letë përqafojt, Sidorella nga një e fund në pjesës pa. Apo të fund në pjesës. Tani, Sidorella e kam shoqe shumë vjetër, këshu që... Ajde, me këzuar jërë. E di Manush që Andi është një nga 5 futbolistët e parë që unë kam intervistuar kur kam qënë 17 vjeqë. Digjo, ka zëra... Osa i vjetër qënë këmë Andi. Ka zëra dhe këta në përteta. Në dhomen e gjumit Sidorellës, ka pas disa postera. Dhe një nga këto ka qënë poster e Andi Lillës, pjesën e dytë. Dhe kjo është momenti virus feja, më e mira për sportin, se është më e mira, sepse... Sepse vjen nga burimet e ftohta dhe të fresta të pejës, gjithmonë më e mira. Zuar. Një petë lutëm një gotë presidentit. Kriti. Lutë. E, më nga të rodeshë president bërë... President, kujtjet, zuar për për në nëndë. Gjeste dy dashurish. I del Manushë, gjithmonë. Bugal. Ti shpises...